ndorë të parin kuvënd të përbashkët, me të dyja parlamentet e mbledhura në një dhomë, ku po na u dha mundësia dhe po u ra dakord, na jepet dhe ne dyve privilegji që të adresojmë këtë dhomë të përbashkët të kuvëndit, por në të gjitha rastet, nëse bashkarisht arrim të bindim të dy kryesit e kuvëndeve në Kosovë dhe në Shqipëri që të kemi këtë kuvënd të përbashkët, atëherë japim dhe mesazhin për gjithë ata që lexojnë sloganet e mbledhjeve, që këto nuk janë slogane bosh. Mbledhja e 8 e qeverisë së Kosovës së Shqipërisë me sloganin të përbashkuar materializohet në kuvëndin e përbashkuar të nëntorit.